Politikani serb del me deklaratën e papritur, si jam tradhtar për mua Kosova shteti pavarur. Kryetari lidhjes së socialdemokratëve të vojvodinës politikani serb, Nenad Çanak, deklaroi sot se personalisht mendon se Kosova shteti pavarur. Çanak tha për televizionin serb se ai mendon kështu personalisht dhe se të gjithë serbët e tjerë mund të binden për këtë gjë nëse ata shkojnë në Gjakov. Nëse shkoni në Gjakov, atëherë shihni se ata e kanë policinë e tyre, gjyqësorin e tyre, një sistem policor që funksionon, ka thënë ai. I pyetur nga gazetarët, ai tha se për shkak të këtij qëndrimi nuk e konsideron veten tradhtar. Nëse do të kishte një referendum në kohën e Galileos, nëse bota është një pjatë shesht, 99% do të mendonin ashtu, por kjo nuk do të thotë që bota është një pjatë, por që njerëzit mendojnë kështu, ka thënë ai duke e komentuar pikpamjet mbi zotëruese për Kosovën në mesin e qytetarëve të Serbisë. Çanak tha se pas bisedimeve me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, ai arriti në përfundimin se pikpamjet e tij ishin të vërteta në disa fusha dhe në disa fusha konstrukte politike. Nuk është krejtësisht bardhezi, po ti mbyllësh syt mund të shohësh në mënyrë patriotike se si është realiteti, nuk është politike mirë, ka thënë Çanak.